Kërkoni montues me përvojë dhe me çmim të volitshëm. Duhet roletëve tuaja një riparim i domosdoshëm. Dëshironi të elektrifikoni mbrojtjen nga dielli sipas teknologjisë më të fundit, atëherë jeni në vendin e duhur. ASA Storen GmbH bën montimin, riparimin, instalimin elektrik, si dhe sitjen për dyert dhe dritaret e juaja. Punë profesionale me ekip profesional. ASA Storen GmbH me pronar Adim Mustafa.